Doktor, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Sot është shifra më e lartë të infektuarve vetëm gjatë 24 orëve, 117 raste të reja, numri në total i viktimave ka shkuar në 95. Sipas jush, është në kontroll situata? Sigurisht që deri tani situata është në kontroll. Nuk është dita e sotme, është rrjedhja fiziologjike e kësaj periudhe që pritej një shtimi numrit, që kemi thënë disa herë, të të infektuarve dhe të cmurve, si rezultat dhe 1% e humbjes së jetëve, janë të lidhura njëra me tjetër të gjitha këto tre tregues. Por është fiziologjike dhe korriku normal që do të jetë kështu, sepse e kemi thënë disa herë, rezultatin e lirimit të masave, sidomos të primin e mos respektimit të këtyre masave. Që nga maj, qershori dhe tani në këto momente, gjithë cila po detyron, si mund thuash, institucionit që të ndërhyjnë dhe me detyrim, si mund thuash, me masat që janë marrë dhe janë në proces, përse përket përdorimit të maskës, ruajtja në ambjendet e punës, zbatimi i rregullave të higjienës, ose veprimet të tjera të cilat kanë të bëjnë me protokollet e zbatimit si në biznes edhe në jetën e përditshme të çdo qytetari. U thoni ishte pritshme deri në kaq, ishte parashikuar në këto shifra, qoftë në 24 orë apo edhe në total apo edhe numrin e viktimave? Nuk, më thënë, pritej rritje fiziologjike në bazë të masave që ulëruan nga data 18 maj, sidomos edhe këtej. Ulëruan masat u hoq kufizimi orareve. Pastaj u hapën disa biznese që ishin domosdoshme. Pastaj u hapën qerdhet, pastaj u hapë transporti publik, janë të gjitha, çdo 2 javë liri masash. Por çdo 2 javë, basi bën lirimin e masave, monitorimi nuk është 2 javë, po është minimum 1 muaj. Kështu që lirimi i masave çoi në dhënien e rezultatit mbas 1 muaj. Qershorin e patëm rezultat i lirimit të masave të maj. Korrikun e kemi rezultati i lirimit të masave të qershorit, 4 qershorit. Po fakti që tani po kemi edhe faktin e lirimit të masave të javës fundit që ishte transporti publik. Po, po, ditë pas ditë, të paktën nga sa po shohim nga ose çfarë publikon Task Force, ka një shtim të testimeve. Vetëm sot janë 585 testime. Po, ka një shtim të testimeve, po ta marrësh nga testimet që janë bërë, përqindja ngelet pothuajse e njëjta, të 11-12% e të infektuarve, e të testuarve dalin të infektuar. Nuk po ndryshon shumë raporti. Pra, ka një rritje të pozitivitetit. Do të ishin testuar 585 para 3 javësh. Nuk do të ishte kjo shifra e numrit të infektuarve? Shifra nuk është ose rritja e testimit, nuk është e lidhur që un kam për të bërë 1000 teste, tani do bëj 1000 teste se i kam. Është e lidhur me kush janë personat që kanë kërkuar tamponin që të testohen. Personat e infektuar të lidhur me kontaktin e ngushtë. Por ka qenë përkufizimi i rastit në fillim që në qoftë se një person ishte infektuar, kontaktet e ngushta dhe kontaktet e kontakteve ndiqeshin sepse dihej që vatra është kjo. Sot nuk e di më ku është infeksioni, vatra, sepse është transmetim komunitar. Si ju dhe unë mund të jemi të infektuar, po se nga kush e kemë marrë, nuk e di më. Kështu që kontaktin e ngushtë nuk mund ta dish më kush është. Kjo bazohet tani në tre tregues. Një është 127-a, ku çdo njerëz ka shenjë simptoma, me në telefon të njoftojë që shiko dhe shënohet skeda dhe i kalohet epidemiologëve të njësive vendore. Është mjeku i familjes, ku çdo person mund paraqitet me shenja të leta dhe mjeku i familjes përsëri ja kalon epidemiologëve, ose janë urgjencat e spitaleve ose qendrat shëndetësore, ku qytetarët mund paraqiten me dyshimin ose me shenjë më të vogël ku suspekti i transmet gjithmonë pika e grumbullimit janë epidemiologët. Kështu që nëse 100 i ka, 120 i ka, 127, që janë njerëz që kanë dhënë shenjat e simptoma, të tjerët janë nga këto institucione dhe kontakte të ngushta të personave të infektuar. Doktor, që sa më shumë rritet numri i kërkesave, rritet edhe numri i testimeve. Meqense tha transmetim komunitar, edhe ne të dy mund të jemi dhe nuk e dim nga e kemi marr. A duket, le të themi, gjurmimi kontakteve apo zanafilla është e thjeshtë si dikur tashmë, është bërë më e vështirë për të gjurmuar kontaktet? Është bërë më e vështirë normal se duke mos ditur burimin ku detyrimisht nuk ndjek dot kontaktin e kontaktit, por aty ku e verifikon e izolon, e karantinon dhe pret rezultatin dyjavor. Ndërsa ndjekja e kontakteve të tjera nuk mund të bëhet dot mos i parë. E para dhe e dyta ka ndryshuar, si mund thuash, dhe sjellja e virusit,
Në kuptimin që, në qoftë se një person ka qenë kontakti i ngushtë me një të infektuar dhe bën tamponin, nuk është e sigurt që do të tregoj rezultatin, edhe në qoftë se ai është i infektuar. Për arsye të ngarkesës virale në atë moment dhe të dëmtimit që virusi ka kryer apo jo në organizëm. Po në qoftë se nuk ka kryer, nuk do të shfaqen simptomat. Dhe posu shfaqen simptomat, është vështirë që edhe infektuari të dalë në tampon pozitiv. Kështu që këshillohet që në qoftë se ke shenjë simptoma në ditën e dytë ose të tretë, që të ulet shumë margji i gabimit, i përqindjes së gabimit, sepse në qoftë se bëjmë shumë tampone, dhe kemi një përqindje 30-40% falso, do të thotë që në 100 veta, 40 veta, dali negativ, po ndërkohë mund të jenë pozitiv. Dhe do të sillen lirshëm, sepse do të thotë jam negativ. Kështu që është shumë i kujdesshëm tani bërja tamponit e testit, se sa ndjekja protokolli i trajtimit, apo shtrimi në spital, apo ndjekja më tej e të smurve. Është e kujdeshme bërja e tamponit, thoni doktor, por në fakt ka një shqetësim në rritje të qytetarve dhe ne kemi trajtuar se nuk po munden do të kryejnë tamponin. Pra, marrin telefon 127-ën, i pyesin nëse ke simptoma, nëse jo, duhet të qëndroni në shtëpi. Por ndodhë që mund t'jesh asimptomatik. A e transmeton? Ajo që shpjegon pak më parë, në qoftë se asimptomatik, është vështirë që të dalësh, edhe në qoftë se infektuar të dalin në tampon. Sepse në qoftë se virusi nuk ka filluar dëmtimin, nuk ke ku ta kapësh, nuk ke si ta vërtetosh. Kështu që e di që kanë bërë, sepse njerëzit marrin te 127-a disa herë. Por nuk është 127-a që vjen të bëj tamponin. 127-a, në qoftë se ke shenja dhe simptoma, bën skedën dhe e kalon epidemiologu. Kaq, në qoftë se qytetari vazhdon të përkeqësohet, ne ndërhyjmë dhe marrim pacientin në termë në shtëpi ose çojmë në spital. Ndërsa intervistën e dytë dhe marrje tamponit e bën epidemiologu. Dhe epidemiologu ndjek si të infektuarin edhe rrethin e ngushtë të tij të kontakteve. Qytetarët normal që janë dy lloj qytetarësh tani, që po shtohen, kuptohet, sepse me rritjen e numrit të si të viktimave dhe të infektuarëve, kuptohet që është rikthyer si mund të thosh. Shqetësimi në rritje, doktor, nuk kryet tamponi, kemi marr vazhdimisht në telefon, thonë që do presin si të jenë, si të shfaqen më pas simptoma, nëse do të ketë një përkeqësim të tyre. Këshillojnë që të rrinë në banesë dhe nëse kanë dhe shenjat e para të fillojnë trajtimin. Sidomos dy ditë të para, edhe në qoftë se i ke shenjë simptoma, nuk është e këshillueshme për tamponin, por është nga dita e tretë. Sepse edhe në qoftë se do të bësh tamponin dhe do të dalësh pozitiv, në ecurinë e sëmundjes ose ndjekjen e të sëmurit nuk do të ndryshojë asnjë gjë. Kështu që ne mos të devijojmë objektivin që është kryesor, monitorimi i këtyre njerëzve, që sot janë 832 aktiv të ndjekur me shenjat dhe simptomat të ndjekur në banesë, janë me adresa, me emrin e mjekut që e ndjek, me simptomat dhe ku ndodhen. Dhe këto monitorohen çdo ditë. Ankthi i tamponit nuk ka pse të jetë, sepse nuk do të ndryshojë diçka nga. Pa, ishte një tregues, ndoshta aty ndjen të qetë qytetarët, sepse është një tregues e ke apo nuk e ke virusin. Njeri në këtë moment që ka shenjat dhe simptoma, ta konsideroj veten të tillë. Jo për arsye të shqetësimit të sëmundjes, por për arsye dhe të bllokimit të transmetimit të këtij infeksioni. Në qoftë se unë kam shenjë simptoma, në familjen time duhet të ruaj distancën, mos të dal. Sepse bërja e tamponit nuk duhet të justifikoj tani numrin e tamponeve, se nuk është një gjë që varet nga 127 ose personalisht nga mua. Sepse shoh që shqetësimi kryesor në këtë moment ka dalë tamponi. Po. Unë dhe në telefonin privat vazhdojnë mesazhe duke kërkuar tamponin se kam shumë merak, se kam fëmijë, se kam prindër, se kam është po se njëjtë, është një shqetësim i njëjtë gjithë. Veten të infektuar nëse ka shenjat simptoma ose nëse ka qenë në kontakt me persona direkt të infektuar, do të presë atë javën e parë, në qofë se të është transmituar infekcioni, do të shfaqen simptomat. Në qofë se nuk je infektuar, nuk do të shfaqen, ose mund dhe të jesh infektuar, ke një ngarkesë aq të vogël virale, sa që nuk të shfaqë sëmundje dhe nuk e ka pas tamponi. Kështu që këto janë disa tregues ose gjëra që, si mund të thuash, duhet i kemi të gjithë parasysh. Fakti pozitiv është që me gjithë rritjen e pozitivitetit, me gjithë rritjen e numrave, shërueshmëria është e lartë dhe përqindja e të shëruarve në banesë është më e lartë se sa më parë, se çka që më parë. Janë disa tregues që tregojnë shumë fakte pozitive, si nga fakti i mos shfaqjes së sëmundjes, po dhe tek ato që shfaqet e kanë me formën e lehtë në banesë. Vdekshmëria është rritur, doktor. Vdekshmëria është rritur, nuk është rritur vdekshmëria si numra, po flasim gjithmonë për si numra po zhvillohen në proporcion me numrin e infektuarve.
Jo, se u rritën të vdekur tani dhe numri i të infektuar ka ngjitur sa. Nëse 2 muaj më përpara mund të kishte raste që në një muaj nuk asnjë person, vazhdonte, pra nuk ishin vdekje, tashmë mund të ndodhin dhe 2-3 vdekje në 24 orë. Sa i referohet? Duhet të ndajmë dy periudhat, periudhën e karantinimit të dimrit dhe periudhën mbas fillimit të hapjes së masave liruese. Kur ishim në karantin, nuk kishte si të kishte kontakt dhe s'kishte si të infektoje më njerëz. Ato infekcione që ishin 20, 25, 15 në ditë, ishin thjesht kontakte të ngushta të familjarëve, të cilat ishin klaster që bllokoheshin më njëherë, izoloheshin dhe ajo e kishte përqindjen e vet të përkthyer edhe në të shtruar, edhe në viktimë, apo ishte një përqindje shumë e ulët. Kështu që rritja e numrit të infektuarëve i rrit të gjithë ato tregues që janë numri të infektuarëve të shtruarve dhe i humbjes së jetëve. Deri tani jemi pik 2.66%. Ka pas një rritje 2.6 ka qenë një javë më parë, 2.52 një javë më parë. Janë të gjithë tregues që tregojnë si vdekshmërinë, po edhe infeksionin i cili ka qenë nga 8.83 në 17 qershor, 9.61 në 22 qershor, 10.81 në 1 korrik. Në datën 9 ka qenë 11.79 dhe këtë javë është 12.36. Pra një përqindje e vogël, por tregon rritjen e pozitivitetit të infekcionit. Doktor, një pyetje të drejtë për drejtë, ndoshta që është një shqetësim jo vetëm i të gjithëve ne që jemi në këtë kompani, por edhe në kompani të tjera. Nëse dikush këtu rezulton pozitiv, po thuaj se pak a shumë ne kemi kontakt. Në mos dikush më shumë, dikush më pak, çfarë duhet bëjmë? Ajo që kemi thënë që në fillim, respektimi atyre katër masave të thjeshta është çelësi i suksesit. E tregoi karantina që po i thoni izolim, si mund të izolohemi? Mund të izolohemi të gjithë sepse kjo është thënë, të izolohen të gjithë kontaktet e tjerë. Mund të izolohet një kompani e tërë pa bërë test, pa ditur nëse un jam apo s'jam e prekur nga koronavirusi? Tani jo se në kompani ka dalë tani këtu dikush i infektuar, dikush që ka qenë në bashkëpunim të ngushtë me si jemi ne të dy tani. Po pak a shumë jemi se kemi kontakte, puna është e tillë që kemi kontakte të ngushta. Po. Në qoftë se ka filluar kjo, duhet të autokarantinohesh, por tamponi e thashë, në qoftë se nuk ke shenjë, nuk të nxjerr gjë. Edhe është më e keq nëse ju jeni infektuar dhe del tamponi negativ, vazhdoni punën. Ndaj në ambjendet e mbyllura, është e detyrueshme maska. Unë e hoqja se në këtë hapësirë që kemi dhe në distancë që kemi, dhe për kaq kohë sa do të rrim, është normale që nuk ka rrezik, sepse ngarkesa virale në këtë ambient kaq të madh nuk arrin të infektoj ose të transmetohet dhe me këtë distancë. Por në qoftë se jemi më afër, në qoftë se ambjendet janë më të vogla, në qoftë se në zyrat tuaja vazhdoni të rrini në të njëjtën mënyrë, pa maska, pa rrojtjen e distancës, normal që infeksioni do të kalojë. Vetëm përdorimi i maskës, në studimet e fundit ka treguar që ul infeksioni 70%. Higjiena e duarve e njëjta gjë, distanca fizike është e njëjta gjë. Ambienti i madh ashtu, po nëse afrohesh më shumë se 1 metër gjysmë, 1 metër, detyrimisht duhet të mbrohesh sepse frymëria ime mund të arritë e kyll dhe spërklat. Kështu që autokarantinimi për personat e ngushtë që punojnë është i këshillueshëm, patjetër është i detyrueshëm. Pavarësisht ka apo s'ka shenja dhe simptoma, sepse je bartës, mund t'i jesh bartës, por nuk bëhet tamponi për të gjithë, sepse më shumë je negativ se sa pozitiv në këtë moment. Në qartë. Si shihni qytetarët? Të ndërgjegjësuar, ka ndryshuar sjellja e tyre, dhe nëse jo, çfarë ai rekomandoni ju, një kufizim, një rikthim pas, ndoshta jo karantinimi i gjithë vendit, por rikthim të masave? Jo, unë nuk e këshilloj në këtë moment asë si diskutohet për mbyllje apo për karantinim, për izolim. Karantinim total. Duhet, janë disa parametra që mund të jetë një, si mund të thosh, biznes, apo mund të jetë një qytet, apo mund të jetë një biznes i madh, të cilat, nëse pozitiviteti i infeksionit është shumë i lartë, ose numri personave të prekur shumë i lartë, atëre, këshillohet edhe është ndër masat parandalimi ose mbyllja përkohshme e një situatë të tillë që mund të jenë të aplikueshme. Nuk mendoj që gjithë vendit kaloj më në një situatë të tillë. Ka qenë e keqja më e madhe ishte fakti që mbas karantinës ul shumë numri i të infektuarve ose më sakt distancimi fizik tregoi që nuk transmetohet virusi. Dhe kur hapur masat e para ishte minimumi. E dyta, me të drejtë njerëzit ishin të lodhur në karantina. E treta, njerëzit mendojnë dhe ekonominë.
dhe shumë probleme të tjera, pastaj për sëmundje dytësore, për stresin, për shumë e shumë gjëra të tjera. Dhe kur u hapur masat që infeksioni të përparoj dhe të avancoj, duhet të kalojnë të paktën 3-4 javë. Dhe 3-4 javë, duke mes ndodhur asnjë gjë dhe duke ardhur nga një situatë mbyllje, gjatë njerëzit e neglizhuan ose ulën shumë vigjilencën. Plus e keqa më e madhe e të gjithë network-ve ose mediave ose e teorive të konspiracionit që dëmtuan akoma më shumë, duke i bindur njerëzit që nuk është e vërtetë, që koronavirusi nuk ekziston, është një grip. E tham dhe ne në fillim që është një i ngjan shumë gripit dhe do të shohim si do të eci. Është një proces shumë dinamik, i cili ndryshoi të dhënat dhe përqindjet në të cilat ne ishim bazuar. Kështu që kjo periudhë ndikoi shumë keq në mos respektimin e masave, po ishte gati mbi një muaj. Ai një muaj do të jepte rezultatin, siç e thash në fillim, pas një muaji që e dhanë qershor, nga mezi qershorit e tutje. Tani kemi pasojat e qershorit dhe do të kemi akoma pasojat e hapjes transportit publik. Respektim vendosja maskës e detyrueshme e vumë me detyrim në transportin publik sidomos, sepse të gjithë flasim dhe ku është kontrolli, ku është shteti, ku janë institucionet, ku, po nuk mund të vësh një roje për çdo person. Sa herë të bin autobus apo sa herë të shkojnë në institucion, të shkojnë në bankë, të shkojnë në punë. Dhe kështu me radhë, është këshilluar që në bizneset dhe në institucionet shtetërore të punohet me një numër minimum të punojësve, të ruhen distancat, është me metër katror dhe në zyrat e shtetit dhe të biznesit, ta bëjnë me radhë, siç po e bëjmë tek ne, administratën e kemi një ditë po një ditë jo, shumë edhe me orar të reduktuar, që të eliminohet kontakti në ato momente që jemi, të përdorim maskën, higjienën dhe të mos lejojmë askënd që të shkeli, sepse po e ruajta unë dhe ju nuk e ruani. Keni cënuar shëndetin tim, lirin time ose unë tuajën. Që këto janë masat, njëzë duhet të ndërgjegjësohen. Njëzë bëhen të ndërgjegjësohen se po shohin numrat. Por ka akoma njerëz që nuk kanë në rrethin e tyre as të infektuar, as viktima, dhe vazhdojnë... Janë më të qetë, normalisht... Jo, nuk janë më të qetë, janë dhe këto teoritë e tyre që shumë nga mesajt ose debatet, ose komentet, ku thonë, në nxirë ku janë viktimat, në nxirë ku janë të smurët. Më thënë, po kalojmë çdo limit njerëzor, ligjor. Ka shumë teori të tilla, ka shumë diskutime të tilla. Ka shumë teori të tilla, po tani si mund të dalë një person dhe të thotë që po do na vënë çipin, po na bëjnë vaksinën, se duan të detyrojnë njerëzit, do ta bëj Bill Gates apo ta bëj nuk e di se kush. Ky person që del kush është? Kë përfaqëson? Çfarë titulli ka? Teori konspirative, tash ka dhe midis të tjerë ka dhe shumë njerëz që ne i fusim në diagnoza psikiatrike, tash duhet kemi kujdes dhe si media. Si këto tjera diskutime janë jo, janë shumë të dëmshme, janë transmision dhe emisione me orë të tëra, ku shpjegohet me detaje, regjimi i ri botror, vaksina, të pasur, të varfrit, që apona duhe ne këtë në emi mjek, ne kemi halin e trajtim. Sigurisht, pranda jo kemi ftuar këtu doktor Brataj si mjek për të na treguar se çfarë ndodh realisht dhe se çfarë do ndodhi nëse do të ketë një parashikim. Edhe korriku paga shumë në këtë trend vijon, më pas, gushti, shtatori, vjeshta. Kemi hapur transporti publik që është akoma më i rrezikshëm, sepse aty është nuk rruhet dot distancimi fizik, sepse njerëzit as nuk rrin një sedile po një jo, po dhe kur janë në këmbë nuk rrin në distancë 1.5 metra. Afrohen, po të paktën, po të kesh maskën, nuk ka problem transmetimi, por nuk mund të hypet më në transportin publik, ngjitur me njëri tjetrin të prekesh, ose po shija në weekend duke kontrolluar gjithë bregdetin që po kontrollojmë dhe qendra shëndetësore verore, ku të vinë autobuzat me turistë të ulur një me tjetrin dhe pa maskë. Duke kuptuar që këta njerëz udhtojnë me orë të tëra, se një autobus turistik vin nga Kosova ose vin nga një qytet në tjetrin, kalon më shumë se 15 minuta ngjitur me një tjetrin. Kur hypen në një transport publik në qytet, hypen dhe zbret e stacionit 3-4. Dakor, maska nuk mbahet, për hir të vërtetës nuk është se mbahet shumë doktor Brataj. Çfarë duhet bërë? Duhet sankcionuar me ligj, duhet vendosur gjobat, duhet patjetër. Shiko, demokracia është deri aty ku arrihet të respektohet. Në një përqindje shumë të madhe, në qoftë se dëmton shëndetin e tjerëve, normal që me ligj i detyruar mos të dëmtosh, të ruash shëndetin tënd dhe të tjerëve, po të paktën hyn pasaj në çështjet legale kur je rrezik për veten tënde ose je rrezik për të tjerët. Aty ndryhyn edhe ligji edhe nga ana mjekësore, kur je rrezik për vete të bllokojnë dhe të trajtojnë për të mbajtur qetë, po kur dëmton jetën e tjerëve, bëhet edhe trajtimi detyrueshëm. Kështu që nuk duhet të arrijmë në ato shkallë, nuk duhet të arrijmë në ato masa drastike, por përderisa maska është detyrim ligjor, duhet... Dhe diçka e fundit, kur mund të themi që shpëtuam nga koronavirusi, kur të gjendet vaksina?
Coronavirus, ashtë njërzit vërtet janë shqetësuar dhe e mira ashtë të kalujem dhe disa anët pozitive, si mund të është. Ne duhet të bashketojmë për disa muaj, nuk e dim. Historia ka të reguar që ka pasur viruse që kanë kaluar deri në 18 muaj, 2 vjetë, dhe shumica e tyre nuk e kalojnë sezonin 5-6 muaj, si që është dhe vetë gripi. Por që ka një fillim, ka dhe një fund. Nuk është se kjo do tjetë infinit e pambarueshme kjo infekcion. Ne duhet të shikojmë anët e fort atë virusit, të studiojmë dhe me qëllim që t'i blokojmë. Siç virusi shikon dhe studion anët tona negative, ne të studiojmë anët e tij pozitive që ose negative si ta bëjmë që të zhduket. Në qoftë se ne do të rrim 2-3 javë të respektojmë në mënyrë rigoroze këto rregullat e higjienës, të maskës, të distancës, do të bie të paktën me 80% patjetër infeksioni. E dyta, mos të shikojmë tani që sëmundja infekcion vdekje, sepse çdo ditë vdesin njerëz nga gjitha llojet e sëmundjeve. Dhe me përqindje të tilla. Tani jemi përqendruar këtu dhe nuk do të rikthehemi përsëri në fillimin e historisë të këtij virusi ku po të kapte virusi mendoj se do vdisje. Nuk është kështu. 2.6% është vdekshmëria, 2.66 në këtë moment me të dhënat që janë. Shumica, një përqindje mbi 40% e tyre edhe pse infektohen nuk shfaqin sëmundje. Ato që shfaqin sëmundje, pjesa më e madhe, përqindja më e madhe e kalojnë në formën e lehtë, edhe me 2-3 ditë. Mendojnë se kanë rrufë, mendojnë se kanë grip, mendojnë se kanë virozën e stinës. Po. Dhe shumë prej këtyre më telefonojnë në jesë më shkruajnë që nuk kërkoj asë gjithë sepse e di që janë virozat e stinës. Që mund t'jetë kuptohet koronavirusi. Dhe ato që smuren, për fatin e keqë e themi gjithmonë që sëmundje bashkëshoqëruese, po nuk është vetëm koronavirusi shkakton vdekje, edhe çdo sëmundje tjetër, ose një dizekulibër, e një insuficiencë ventrikolare, kardiake, e një diabetiku, e një kardiopati, e një problemi të sëmundjeve pulmonare, dihet që këto janë përqindje dhe për ditë në botë. Në këtë pra duhet mësojmë të bashketojmë, duhet ta mësojmë, duhet ta njohim më mirë dhe si ndikon në organizmin tonë. Sikur se e njohim, kemi njohur dhe tani gripin, pra kur kemi simptomat e para ja me grip, atëherë duhet të bëjmë një lloj doktori vetes tonë. Doktori vetes tonë duhet të kërkojmë mjekësi më njëshme, sepse vetëm me terapinë simptomatike kalon pjesa më e madhe e njerëzve. Dhe pastaj kur e kanë thua shqyrë kalova se jam imun. Derisa s'm ka prekur te më mirë është, nuk ka sëmundje të mirë që ne të themi, hajde se po kap të sëmundjes është më e lehtë dhe po e kaloj. E mira është të ruhesh. E mira është që terapitë që janë provuar deri tani nuk kanë një rezultat që mund të thuash që po u zgjodh terapia më e mirë që funksionoi me këtë lloj ilaçe, me këtë lloj. U pan efektet negative të tij që kryesisht janë ato respiratore, që ndikojnë më shumë. Shqetësimi i njerëzve që ka dalë tani është, po tani na thonë që prek dhe zemrën dhe trurin e organit të tjera. Është një studim në universitetin në Angli, mos gaboj. Nuk është gjë e re kjo, dihet që të gjithë viruset prekin të gjithë organet e tjera. I prekin në një përqindje shumë të vogël. Të gjithë viruset respiratore, objektivin e tyre kanë ushkërit. Dhe aparatin tretës sepse hynë përmjet hipofaringut, laringut dhe ezofagut, që shkojnë drejt njës ose tjetrës. Më të këqija janë komplikimet pulmonare për arsye sepse ka një rrugë hyrje dhe ka një hapësirë shumë të madhe që shkaktojnë këto pneumonit intersticiale, të cilat janë dëmtime për fatin e mirë në shumicën e rasteve të kthyeshme. Por duhet të t'japin kohën që të shërohen dhe të eliminohet. Ndërsa aparati tretës kur të zë diarreja dhe të vjella, ka një gjë pozitive, sëmundje është, po e eliminon, ke mundësinë e eliminimit nëpërmjet aparatit tretës. Nuk është si rruga e ngushtë në formë inge e rrugëve të frymarrjes. Ju falenderoj shumë doktor Brataj për intervistën që ishit këtu me ne.